përshëndetje. Sot do të tregoj një recetë të vjetër kosovare që quhet jani, përgatitet shumë shpejt, ka shumë pak përbërës edhe është shumë e shishme. Janin sot do të përgatis me mish pule, për ndryshe përgatitet edhe me mish viqi. Do thotë na duhet 1 kg mish pule, 1 kg qep, ujë, vaj lule dielli, vyperzi, kryp edhe spec pluhur. Fillojmë me pastrimin e qepëve. Pastaj qepët e pastruara i coptojmë. Tash e ndezim zjarmin në temperaturë të lartë. Në qesim vaj. Do thot vaj na duhet aqë sa me mujtë qepa mu fërgu. Edhe kështu e fërgojmë deri sa të zbutër edhe të skuqen qept. Qepa ja ka fillon me u skuq ka pak, o zbut, po të edhe pakës e fërgojmë dhe vazhdojmë e shtojmë pulën. Tash 25 minuta qepa është duke u fërgu, edhe është zbut, ja ka fillon me u skuq, të e shtojmë pulën. Do thot pulën e kom pastru, është e lame. Edhe i fërgojmë edhe pak bashkë. Tash ja shtojmë vyberin e kurë, dhe thot të specin pluhum, këtu kom një luk të ushqimit. Kryp. Dhe ma vonë e provojmë prapë, nëse ka nevojmë i shtu kryp, i shtojmë, edhe pak të zarzit. Diku 5 minuta i përzim, i përgojmë bashkë.
më si që i kemi fërgu. Ja shtojmë ujen. Dhe thot uj i shtojmë deri sa të mbulohet pula. Nuk dojmë i shtu edhe shumë uj. Se e kontrollojmë ma bone nëse ka nevojë i shtojmë. Të thot tash kështu, e lem me zi, në temperaturë mesatare, edhe ko pas kohë e kontrollojmë, nëse ka nevoj mi shtu uj, i shtojmë. Të thot, një orë në temperaturë mesatare. Tash një orë janë një orë shtu i zi. Do të të pula është zi. Të provojmë me pa kam jaftë kryp. Vesë dhe pak. Lëngu taman është trash. Dhe të lejmë edhe 2-3 minuta sa me u përzije më shkri krypa që ja qitëm. Edhe janë i ashtë gati. Janë i ashtë gati për nalim zjarmin. Edhe e lejmë pakës me u ftohë dhe për shërbim. Kjo ishte receta e Janis me pul, faleminderit shumë për vëmendje, miru pafshim në video në ardhshme.